edhe kjo... Presidenti i partijës e liris, Ilir Meta, komentoj vizitën e Erdoan në Shqipëri, tuk e theksuar se edhe për partinë e ti, mardhënjet me Turqin janë të rëndësishme, por duhe që të mos ketë ndërhyrje në punët e brendshme të se cilit shtetë. Për partinë e liris, mardhënjet e Shqipëris me Turqin janë shumë të rëndësishme, ato duhet të respektojnë traditën historike i disë dy vëndëve, dhe i kosishtë është shumë e rëndësishme që ato të bazohen gjithmonë në respektin në reciprok të dy vëndeve, të dy popojve tanë, dhe të udhihqen nga parimi i mos në dërhyrjes në punët e brëndshme të dy vëndeve. Duke ju referuar magazines me kanabis të zbuluar në Tiran, kreu i pëllës, tha se nuk është i abitur nga zbulimi një prone shtetërore të mbjell me kanabis, pasi si pas kjo është politike e diramës. Mos u abisni nga shpje barit mbi kadastrën e Ramës, i cili për 33 vitesh nuk për 11 vitesh nuk i kthen pronat komuniteteve fetare. Edhe një nga uh, arsyet kryesore është edhe bllokimi i kadastrës dhe manipulimi që bëhet uh, atje. Uh, nuk do të çuditesha sikur edhe ajo uh, salla e shile, që ishte një sallë gjelbër të luleve atje në Kryeministri, jetë atë kthyer dhe ajo në shtëpi bari. Ndërkohë, sekretari i përgjithshëm i PLs për Teti Blushi tha se është skandaloze që Bashkia e Tiranës, duke vendosur kriteret për kredit e buta, ka favorizuar personat LGBT kundrejt familjeve të varfra tradicionale.